Muajin e feston këtë bota. Në më në kam sot ditë linjen. Sot jemi njeri pa punë, që nuk më me mojt as ditë linjen time që shdo. Që da vëdhëm sot ka bazyt mu mledhë popli, më dalë me shëtit, edhe me transferë amicit, me thonë që punë të orë të kërën.